është duke pritur mbështetjen e tij. Por kur Mytaheras Kukës të vetëvendosjes i erdhi Zafer Berisha i Nismës për të zyrtarizuar koalicionin për balotazhin e 19 nëntorit, diçka mungonte. Presim të letër se i minis pa letër. Pas ju lajmruan se marveshja erdhi, përfaqësuesit e dy subjekteve politike nënshkruan dokumentin. Haskuka po thot se kjo ujdi u bë për të mirën e qytetarëve të Prizrenit. Transparencë radikale në çdo proces të punësimit, vendimarjes, të shpenzimeve dhe të prokurimit. Arsimin e shëndetësin e përmisuar rënjësisht. Përmisimin e punizimit me ujë në gjitha lagjet dhe fshatrat e komunës e Prizrenit. E Berisha i Nismës tregon një sekret të ti, se gjithmon ka qenë për kras i vetëvendosjes. Ndërkaq, koalicioni të Premtës tha se u bë me një qëllim. Përfitimi më i madh i Nismës për Kosovën dhe i qytetarëve të Prizrenit është me quën në shtëpi Partinë Demokratike dhe klanin në cilje ka për e të Hasku ka foli edhe për takimin që kishte një javë më parë me LDK-n. Çështja është që janë disa politika më mallore të LDK-s të cilët faktikisht na kanë pamundësuar një marrëveshje të nënshkruar. Unë mendoj që elektorati i LDK-s do të votojë për ndryshimin e vërtet. Me këtë marrëveshje që arrit të Premtën, dy subjektet politike, Vetëvendosja dhe Nisma, janë të bindura që do të dalin fituese me 19 nëntor.